Jugoslavia, gjatë viteve 1945-1990. Marrja e pushtetit nga komunistët dhe ndërtimi i Jugosllavisë Federative. Jugosllavia ishte nga shtetet që doli fituese e luftës dytë botërore. Komunistët dhe Titoja sillheqësi tyre. Pas luftës, komunistët dhe nacionalistët u bashkuan bashkë duke krijuar asamblen pushtetuese dhe rrëzuan monarkinë, si dhe ata shpallën në vitin 1945 Republikën Federale Popullore Jugoslave. Pra, emërtimi ishte Republikë Federative, pra e bashkuar, Popullore Jugoslave. Pra, kur klasi popullore është populli që merr vendimet. Kurse në vitin 1963 ndryshon emërtimin në Republikën Federative Socialiste Jugoslave. Në Jugoslavi kemi patur dy kushtetuta kryesore, të cilët kanë qenë kushtetuta e vitin 1946 dhe kushtetuta e vitin 1974. Meqense gjatë luftës së dytë botërore, Jugoslavia kishte patur marrëdhënie të ngushta me Bashkimin Sovjetik, e edhe pas luftës, ajo ndoqi një model komunist në model sovjetik. Dhe këtë e pasqyroi dhe në kushtetutën e vitit 1946, ku kemi një parti, pra Partinë Komuniste Jugoslave, centralizim të pushtetit, ekonomi të komanduar e tjerë. Pra, dhe ekonomia ishte shtetërore. Në kushtetutën e vitit 1946, Jugoslavia përbehej nga këto shtete: Maqedonia, Serbia, Malizi, Bosnia-Hercegovina, Kroacia dhe Slovenia. Dhe brenda Republikës Serbe kemi një krahin autonome, që është Vojvodina, si edhe një qark autonom që është Kosova. Kosova nuk kishte ato mundësi për gjuhën, për flamurin, për simbolet e tjerë, për arsimimin, si që kishin republikat e tjera. Pra, kemi patur 6 republika, një krahin autonome dhe një qark autonom që ishte Kosova. Me ndryshimin politik, ku Jugoslavia u shkëput nga bloku lindor dhe nuk bëri pjesë as në bllokun perëndimor, kjo gjë u pasqyrua edhe në kushtetutën e vitit 1974, ku ne kemi disa përparësi lidhur me autonominë që përfitoi Kosova si krahin. Tashmë në Serbi ne kemi dy krahina autonome, që është Vojvodina dhe Kosova, ku Kosova kishte kompetenca si republikë. Jugoslavia mes lindjes dhe perëndimit. Në vitin 1947, në Beograd, u krijua Byroja Informative, e cila ishte nën diktatin e BRSS-s dhe Stalinit. Kjo Byro Informative kishte si qëllim koordinimin e veprimtarive të partive komuniste europiane. Pra, të gjitha partitë europiane do koordinonin veprimtarinë e tyre me anë të Byros Informative, që ishte nën survimin dhe nën kontrolin e BRSS-s. Por, Titoja dhe Jugoslavia nuk donin të pranonin ndikimin sovjetik në shtetin e tyre. Kështu që, duke patur mosmarrëveshje të tilla, atëherë në vitin 1948, Jugoslavia përjashtohet nga Byroja Informative dhe fillon bllokada ekonomike ndaj saj. Pra, të gjitha vendet që ishin nën BRSS-n, vendet e Evropës Lindore, përjashtuan nga Byroja Jugoslavinë dhe i bën bllokadë ekonomike. Bllokadë do thotë që nuk kishin marrëdhënie ekonomike tregtare me Jugoslavinë. Kështu që Jugoslavia duhet gjende rrugë që të dilte nga kjo bllokadë. Perëndimi me Shoban i ofroi ndihmë ekonomike dhe ushtarake Jugoslavisë, me qëllim që ajo të kalonte në kahun e vendeve perëndimore, pra të largohej nga vendet lindore me BRSS-n dhe të kalonte drejt perëndimit. Në vitin 1961,
Jugoslavia u bë antare themeluese e lëvizjes së vendeve të paangazhuara pranë Nazi kamp. Ku ne dhe në foto shikojmë Titon, Nehruja që është kryeminist i Indis, Gamali që është presidenti i Egjiptit. Por Jugoslavia edhe pse pati atë tërheqjen dhe kërkesat nga Perëndimi që ta ndarsohej në organizmat perëndimorë, atëherë ajo nuk u ndarsua as në NATO, as në Traktatin e Varshavës. NATO-ja, që ishte organizata ushtarake Atlantikut Veriut e vendeve perëndimore, dhe Traktati i Varshavës e vendeve lindore. Pra, Jugoslavia u bë antare themeluese e lëvizjes së vendeve të paangazhuar, pra që ishin pjesë e asnjë kampi perëndimor dhe lindor. Këtu kemi hartën e antarësimit të vendeve në NATO. Deri të sotme. Dhe si shikojmë, Jugoslavia s'ka qenë asnjë pjesë e saj. Verse, sot në NATO janë edhe Maqedonia, edhe Malizi, edhe Kroacia, edhe Slovenia. Nuk janë në NATO, Serbia, Kosova, Bosnia dhe Hercegovina. Në ditët e sotme. Pra, edhe në ditët e sotme, Serbia nuk është pjesë e NATO-s. Reformat ekonomike dhe politike të viteve 50-60. Me njërën bas luftës, e tha më parë që në Jugoslavi u ndoqë modeli sovjetik, ku ekonomia ishte centralizuar. Kemi shtetëzime, kolektivizimi bujësis, dhe u bë një kërkes dhe u arrit një industrializim i shpejt. Pa tjetër, forës dhe fuqime e madhe i u dha industrisëran. Pas blokadës nga vendeve të lindjes, atëherë Jugoslavia me Titon ndoqë një model as lindor dhe as perëndimor, që u quajtë dhe administrimi socialist, ku ndërmarjet ekonomike kishin shumë kompetenca. Pra të këto, ndërmarjet do vetë drejtoheshin, do vetë administroheshin, dhe tashmë nuk kemi më drejtim dhe ekonomi të centralizuar, pra ishe shteti që e drejtonte ekonominë e ndërmarje, po ishe vetë ndërmarje që administronte atë. Drejtimi i ndërmarje u bën nga këshillat e punëtorëve, të cilët ishin përgjegjësit e administrimit. Pra këshillat e punëtorëve, pra vetë punëtorët, krijonin këshilla të cilët do administronin ndërmarjen e tyre. Dhe u kalua nga pronësi shtetërore, pra modeli sovjetik, në pronësi shoqërore, modeli jugoslav. Ku pronësia shoqërore i lihej punëtor, kjo pronë vetë këshillave të punëtorëve. U shkrin kooperativa dhe ferma dhe u nxit interesi kshatarëve. Kështu që në vitet 1957-1960, Jugoslavia ishte vendi i dytë për rritje ekonomike në botë. Ndryshime kemi edhe në aspektin politik. Partia Komuniste ndryshoi emën në Lidhja e Komunistëve. Pra tashmë komunistët nuk bënë pjesë në parti, por në një lidhje. Partia u nda nga shteti. Ndryshime që kuptojnë ose i japin atë idenë i një shteti dhe perëndimor. U shtua mundësia për debat, pra liberalizëm. Por pavarësisht ndryshimeve, Jugoslavia ngeli një shtet totalitar. Kriza e sistemit jugoslav. Problemet kryesore të Jugoslavisë kanë qenë tre. Dallim i theksuar ekonomik midis republikave. Slovenia dhe Kroacia kanë qenë dy nga republikat më të zhvilluara të Jugoslavisë. Kjo për shkak të disa faktorëve, sepse ato përpunonin lëndë të para që vinin nga republikat e tjera, afërsia që kishin në shtetet e zhvilluara të Evropës e tjera. Ky diferencim dhe dallimi theksuar ekonomik do çonte më pas në kontraste, në kontradiktë. Tensione në planin politik dhe institucional, pra nëse kemi dallime në planin ekonomik, kemi dallime edhe në planin politik dhe institucional, ku kroatët dhe serbët ishin konflikte se cilë do ishin liderët drejtues të Jugoslavisë. Defektet e sistemit të vetë administrimit Jugoslav, të cilët quan në inflacion, pra rritë të shmime, dhe papunësi. Që përballon të këto dy element, Titoja dhe qeveritë Jugoslave, morën borç të jashtëm, që këj borç ishe mjaft i lartë. Por, vdekja Titos pat një ndikim të madh në shpërbërjen e Jugoslavisë në vitin 90, sepse Titoja mbajti
një politik racionale lidhur me Republikat Jugoslave, ku jo dha mundësi edhe Kosovës, që të bëhe një krahinë autonome. Pra, në moment që ishte në Titon, Kosova kishte më shumë liri dhe drejta. Më pas, shikojmë që Kosova janë që i hiqen këto liri dhe të drejta.